Gazetari serb Milivoje Mihajlovic, duke folur për momentumin ku ndodhet situata mes Kosovës dhe Serbisë, u shpreh se është e nevojshme që bashkësia ndërkombëtare të rrisë presionin për të larguar problemin nga rruga. Mihajlovic vlerëson se tashmë detyra e bashkësisë ndërkombëtare është që të largojë policinë e Kosovës dhe kryetarët e komunave nga veriu në mënyrë që të hapet hapësirë për dialog dhe negociata mes dy palëve. Ai gjithashtu shton se Kurti, duke se ka mbështetje serioze nga ndonjë qendër pushteti në perëndim, dhe se këtu është burimi i mospajtueshmërisë së tij. Situata nuk do stabilizohet derisa pushteti në veri ta marrin ata që mund të fitojnë shumicën e votave të qytetarëve, theksoi Mihajlovic, duke shtuar se tensionet dhe konfliktet për njësër arsyesh i përshtaten leadershipit kosovar ashtu dhe atij serb, dhe se bashkësia ndërkombëtare mund të ndërmjetësojë, por nuk mund të zgjidhë problemet me shkopin magjik. Spa ka përfunduar hetimet në lidhje me dosjen e Nureddin Dumanit. Dumani u arrestua në kuadër të operacionit Plumbiart, ku edhe pak kohë më parë u goditën disa grupe kriminale. Nga ky operacion u lëshuan mbi 32 urdhër arrestie. Të pritet që 20 personave të arrestuar do komunikohet akuza ku do merren të pandehur. Më pas dosja i delegohet gjykatës së posaçme, e cila në seancë paraprake vendos nëse do të kalojë për gjykim në fillim të muajit shtator. 12 persona janë shpallur në kërkim dhe akoma nuk është bërë mundur arrestimi i tyre. Ndaj Dumanit të rëndojnë 17 akuza dhe Hoxhës 8 akuza pasi ka treguar çdo vrasje të cilën është përfshirë. Përplasjet mes bandave kriminale, ndarjen me Talo Qelën, vrasjen makabre të Fatmira Dedës, si u vraj biri i tij, si u nxorrë në prit vëllezrit të Viktor Haxhia dhe Besmir Haxhia. Perëndimi nuk është interesuar për të patur destabilitet në Kosovë, por Albin Kurti duket se diku nga dikush ka mbështetje serioze, prandaj edhe tregon muskujt. Kështu deklaroi gjatë një intervisti Isak Vorgugic, gazetar dhe menaxher i radiotelevizionit Kim, në Çaglavic në Kosovë, kur ka pasur thirrje nga Perëndimi, vendet e Quintit, SBA-ja apo Parlamenti Evropian, Albin Kurti i ka injoruar. Nuk e dim nëse ai shpërfill këto apele vetëm se për llogaritja e tij është të siguroj shumë mbështetje nga shqiptarët. Ai nuk është naiv dhe i di problemet që mund të ketë kushdo që kundërshton qendrat e pushtetit perëndimor. Më duket se ai ka një mbështetje serioze nga ndonjë qendër pushteti në perëndim dhe se këtu është burimi i papranueshmërisë së tij dhe mendoj se ajo qendër nuk është dosido që nuk dëshiron paqen në Kosovë. Theksoi ai, sipas tij ka shumë njerëz që ende besojnë, por edhe jetojnë me një lloj desiluzioni se ushtria serbe do të hyjë në Ibër, do pushtojë territorin dhe se pjesa veriore do t'i takojë Serbisë. Por harrojnë se sipas rezolutës 1244, NATO është e vetmja forcë ushtarake në territorin e Kosovës. Vlora Qitaku ish ministre e integrimeve europiane të Kosovës dhe tani nën kryetare e Partisë Demokratike të Kosovës, i ka përmendur Albin Kurti aksionet dhe koordinimin me Radojçiçin, duke thënë se ato nuk kanë harruar asnjërin nga ato dhe është shprehur se të gjitha këto kanë shkuar në dëm të qytetarëve. Mbi 2 vjet ke qeverisjet e një mandatit të dytë të mbushur me skandale afera korruptive, u provuan të mbulohen nga qeveria me një situatë tensionuar në pjesën veriore të vendit, theksoi Qitaku duke shtuar. Ndërsa popullën terrorizuan për disa muaj përmes populizime luftnzice, shtetet i sollën dhe sanksionet e para nga vetë aleatët më të afërt ndërkombëtarët, SBA-ja dhe BE-ja. Në krye të saj u doli dhe përgjimi që dëshmon koordinimin e kësaj qeverie me kriminal si Milan Radojçiçin. Sipas Qitakut, 5 ministra shumë zyrtar nga të gjithë llojet sot janë në hetim për këtë shpërdorim të detyrës zyrtare. Miliona euro të shpërdoruara të keq menaxhuara nga ministria, ambasador e shefat e ndërmarrjeve, të cilat burimin e kanë te kryu i qeverisë Albin Kurti. Kryetarja e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, në një intervistë për portalin Autonomia, ka konsideruar në radikalizëm të komunitetit serb në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë nga ana Serbisë, bart potencialin për hap në një front të dytë në Evropë, pas agresionit të paprovokuar rus ndaj Ukrainës. Interesi Rusisë është të demonstrojë dobësinë dhe pavendësmërinë e Perëndimit dhe NATO-s, ka thënë Biserko, ndërsa ka kërkuar reagim vendimtar ndaj Serbisë. Fakti është se Serbia po e pengon konsolidimin e vendeve fqinje dhe se përmes kontrollit të komuniteteve serbe në ato vende po e pengon integrimin e tyre në atë shoqëri, ka shtuar Biserko. Gruaja që dokumentoi krimet të kryefashisteve serb Slobodan Milošević dhe Vojislav Šešelj në ish Jugosllavinë gjatë viteve 90-99, theksoi se Serbia i ka caktuar vetes rolin një lideri rajonale, ndërsa duke projektuar veten fuqia më e madhe ushtarake, ajo ruan tensionet dhe atmosferën të një lufte të papërfunduar. Për këto arsye është vendimtar si do të trajtojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës rajonin gjatë vitit të ardhshëm, ka theksuar Biserko.
Teksa dhe kanë lënvizuar se as bashkimi evropian nuk ka treguar vullnetin apo aftësinë për të mobilizuar qytetarët serb për të ardhmën evropiane. Përkundrazi, ka potencuar ajo, pavendosmëria dhe mosbindësia e asaj e quan në zhgënjim dhe kjo është arsye pse mbështetja për integrimin evropian është kaq e ulët në Serbi. Ekspert i njohur amerikan për Ballkanin Daniel Server ka akuzuar presidentin serb Aleksandar Vučić se po planifikon të shfrytëzojë çdo mundësi për të përshkallëzuar konfliktin me Kosovën. Nuk kam nevojë për paralajmërimet e Albinit për të dëgjuar qartë se presidenti Vučić po planifikon të shfrytëzojë çdo mundësi që shfaqet për të përshkallëzuar konfliktin. Vučić i ka inkurajuar serbët të imagjinojnë se mund të dërgojnë ushtrinë e tyre në Kosovë për të mbrojtur serbët atje, ka deklaruar Server. Sipas profesorit amerikan, tensionet në veri mund të depërshkallëzohen vetëm me menaxhim të mençur të situatës. Dhe duke përfituar nga mundësitë për të depërshkallëzuar, është gjithashtu jetike që KFOR-it të jetë i gatshëm të ndërhyjë për të mbrojtur integritetin territorial të Kosovës, ka theksuar Server. Situata e tensionuar në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe ka marrë vëmendje në radio televizionit publik zviceran, duke kushtuar një reportazh zhvillimeve që quan deri të përshkallëzimi situatës në fund të muajit maj të këtij viti, dhe që aktualisht mbetet një zonë tensionit konstant. Nëse flitet për bashkëtesë mes shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë, zakonisht flitet për konflikt. Por ndërsa situata në veri të Kosovës ka qenë tensionuar prej muajsh, të dy grupet etnike jetojnë në paqe, krah për krah njëri tjetrit, shkruan fillimisht televizioni zviceran. Gjithashtu duke sjellë rrëfimin e disa qytetarëve serb që jetojnë në katër komuna të veriore. Në artikullin e televizionit të zviceran thuhet ndër të tjera se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po dëshiron të integroj pjesën veriore dhe ka shfaqur vendosmërinë më të madhe në përpjekje për ta bërë këtë, dhe se pasardhësit e tij në qeverisje, ndërsa thuhet se jo të gjithë serbët janë kundër dialogut me autoritetet qendrore. Që kur ai mori detyrën në situatën e veri është bërë gjithnjë më kritike, derisa përshkallëzimi i përmendur erdhi në fund të muajit, që atëherë një qetësi e tensionuar është kthyer. Sistemi i sigurisë është zgjeruar shumë, ushtarët e KFOR-it dhe policia speciale kosovare janë të dukshme në patrullat e tyre. Në raportin e Institutit European Stability Initiative për tensionet në veriun e Kosovës të banuar me serb etnik dhe në të ardhmen e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në patronazhin e Bashkimit Evropian, theksohet nevoja urgjente që Perëndimi të parandalojë një katastrofë të re në rajon. Paradoksi në krejt këtë situatë krijuar sipas raportit nga Instituti Kërkimor me selinë në Bruksel, është presioni ndërkombëtar mbi Serbinë për të zbatuar marrëveshjen e orit, po e shtyn Beogradin të lartësoj, do të ulë tensionet në pjesën veriore, ndërsa shfaqet tundimi për të bërë më shumë presion mbi Kosovën. Në këtë moment, sipas raportit të publikuar më 27 korrik të këtij viti, as SBA-ja dhe as Bashkimi Evropian nuk kanë një plan se si të rivendosin qetësinë në veri, përveç tërheqjes së kryetarëve të rinj shqiptar në katër komuna veriore, por edhe atëherë do të mbeti rreziku i përshkallëzimit të mëtejshëm. Në raport ndër të tjera thuhet se meqense kryeministri i Kosovës Albin Kurti mbetet i vendosur për të parandaluar një ndarje de facto të Kosovës, nëse çështja e veriut të territorit të banuar me shumicë serbe nuk zgjidhet me dialog, ajo ka gjasa të zgjidhet me forcë. Fabian Salvioli, raportues special i Kombeve të Bashkuara për promovimin e së vërtetës dhe drejtësisë, pas vizitës së tij në Kosovë dhe Serbi ka paralajmëruar rrezikun e një konflikti të ri për shkak të diskursit aktual në Prishtinë dhe Beograd. Raportuesi special është i alarmuar me përdorimin e vazhdueshëm në Kosovë dhe Serbi të narracioneve etnocentrike, nacionaliste të njëanshme ose jo të plota për konfliktin, në politikë, media, kulturë dhe arsim, manipulimi i ngjarjes së të vërtetës dhe përforcimi njëkohësishëm i ndjenjave nacionaliste dhe etnike për arsye politike, edhe nëse duket se siguron përfitim politik të shkurtër. Për mbështetësit dhe autorët e tij nuk është vetëm i palishëm dhe në kundërshtim me standardet ndërkombëtare, por edhe i afat shkurtër, thuhet në raportin e publikuar nga media bosnjake, Oslobodenj. Po ashtu, Salvioli vlerësoi se mungon edhe bashkëpunimi mes dy vendeve në shkëmbimin e informacionit për personat e bagjetur nga vitet e fundit. Familjet e personave të zhdukur janë kthyer në peng të interesave politike, por edhe të mosgatishmërisë së autoriteteve për të marrë masat e nevojshme për të dhënë fund vuajtjes së tyre. Thuhet në raport ku edhe potencohet se vendimarrësit në Serbi dhe Kosovë kanë nisur një garë negative në programet e tyre të kërkimit të së vërtetës dhe përgjegjësisë penale. Arta Hadixhemali, studiuese e lartë në Institutin Oktopus, në një intervistë për The Post, tha se rritja e së djathtës ekstreme në Europë ka pasojë serioze për sigurinë globale,
dhe se një nga aspektet kryesore të përhapjes së të djathtës ekstreme është lidhja me Rusin, e cila përdor një strategji soft power për promovimin e interesave të tyre. Agi Gjemali thekson se propaganda dhe narrativa e rëndësishme që vin nga Rusia janë veçanërisht të dukshme në Ballkan, sidomos në Kosovë, dhe po përhapen përmes organizatave, fondeve dhe mediave të ndryshme sociale, përfshir platformën Telegraf. Kur u pyet se si të luftohet fenomeni i doktrinës së të djathtës ekstreme, ai shpjegoi se është një problem për të gjitha shtetet e Ballkanit, teksa tregon se Instituti Octopus ka bërë disa rekomandime dhe që ka publikuar një raport. Sipas saj, këtu janë disa rekomandime që duhet të zhvillohen më tej, mirëpo janë si bazë për të parandaluar, pasi që është një problem jo vetëm për Kosovën, por edhe për vendet e tjera. Është e pafalshme që në ohërm e 18 mars, pasi Serbia u lejua të arratisë e panënshkruar marrëveshjen me kryeministrin Kurti, dhe pa përcaktuar detaje kryesore dhe hapat për zbatimin e marrëveshjes, BE-ja dhe SHBA-ja nuk morën të paktën në spëlqimin e Kosovës dhe sot as nuk kanë ndërmarrë ndonjë hap kritik dhe të arritshëm. Kushtu shpreh për të përditshmen serbe Danas, Eduard Josef, ekspert amerikan i politikës së jashtme. Sipas tij, përsa i përket progresit të mundshëm të dialogut, Josef tha se Serbia ka një levë më shumë në negociata për shkak të vendeve që nuk njohin Kosovën. Kjo i largon Serbisë nxitjen për të mbyllur çështjen e Kosovës, sa Beogradi nuk merr kompensim. Dhe përderisa çështja e Kosovës është e hapur, Beogradi nuk ka asnjë motiv që përfundimisht të vendosë orientimin e tij strategjik. Perëndim apo diçka tjetër. Kjo do të thotë se jo vetëm serbët e Kosovës janë pengjet e këtij konflikti, por të gjithë qytetarët e Serbisë.